Autoriteti konkurencës ka vendosur të mbajë edhe për një vit në monitorim importuesit e mëdhenj të miellit, të cilët i shpëtuan gjobës prej 5 milion euro, që propozoi sekretariati i Komisionit të Konkurencës përpara shkeljeve të konstatuara. Sipas vendimit të zbardhur ku ishte votuar kundër gjobës, thuhet se edhe pse në hetimin e kryer mbi këtë treg u konstatua një sjellje bashkënduar mes kompanive përcaktuese, gjithashtu edhe të çmimeve. Megjithatë, përsëri nuk janë gjetur provat për ndëshkimin e tyre. Argument tjetër i dhënë për mos ndëshkimin e këtyre kompanive është dhe fakti që kompanitë nuk kanë të njëjtën fitim, si rjedhoi peshën në treg dhe nuk e kanë të barabartë. Por për mbylljen e hetimit të thelluar pa vendosje gjobe, kryetaria e këtij institucioni Juliana Latifi ka qenë kundër së bashku me një antar të komisionit. Sipas tyre, kompanitë duhet ishin ndëshkuar pasi kishin dominancë në treg, kishin përcaktuar çmimet dhe kishin cenuar konkurrencën në treg, si të mos mjaftonte kishin propozuar dhe gjobat në bazë të shkeljeve.